Втој, чдо делегат тë Кавайс, чдо делегат тë Кувендит Комтар, тë фирмос për mbledhje Кувендит, тë фирмос për ndryshimet statutore, për të ashtruar statutin në librin e rregullave të lirisë dhe dinjitetit tonë. Të firmos që të instalojmë primaret, të firmos që të rikthejmë referendumin si formë direkte të qeverisë e suaj, të vendimarrje suaj, të firmos natyrisht që të hapim një garë në të cilën garantoj se çdo njeri që do hyjë në atë garë do ketë një garë të lirë. Natyrisht, njeri prej tyre do të jetë dhe Sali Berisha. Besimi im tek ju është frymëzim për mua. Unë kam shumë besim tek demokratët dhe demokratë. Unë ju them ju, unë kisha 8 vite i larguar, kisha 8 vite, dhe ju e dini që këto janë takimet e mia të para me antarësinë e Partisë Demokratike, publike. Por, dhe beteja nuk e mohoj, unë nisë në rrethana krejt të pa zakonta, po prapë se prapë, unë besoja se shqiptarët janë, demokratët janë abdetarë, e duan Kavaj, e duan vendin e tyre. Besoja se janë njerëz të idealeve, dhe ato ideale bën që Shqipëria të ndryshojë në mënyrë epokale gjatë viteve të qeverisjes së tyre dhe përmbysjes diktaturës. Besoja në ndërshmërinë. Unë isha një betejë për dinjitetin njerëzor, por ajo betejë nuk ishte vetëm për veten time, ishte edhe për ju që më kishit besuar mua, dhe ju jam i sigurt që doni që ajo betejë të bëhej dhe të shkojë drejt në fund, dhe unë atë po bëja.